Djen mjes kam ardhur. Djen mjes. Kush të priti në aeroport? Në aeroport policia morin, se ishin në fund tunë, normal që do më meshin ato. Erdha këtu pastaj nga marrën pyetjet atje. Edhe më prum këtu në polici durrës, dash deklarimet gjëra çka kisha për të thonë. Historinë gjithë ashtu gjë. Edhe më shlu ndje moto. Çfarë pyetën këtu? Thjesht historia si kemu? Thjesht historia. Historia e din në polici. Unë shqyqë që jam gjallë e rrë parje. Unë shqyqë që shpëtoj kokën një. Si të trajtuam? Ku? Në vargë dhe në... Në vargë kam qenë lillë, kam qenë gjumë e ditë të ditë. Kam qenë lillë, nuk... Nuk di gjo farë më fitë. Unë ku kam nukur e më shumë, kam gjatë mitin e të në një. Ska qenë. Por të ushqyë, si e ushqyë? Mitin e e bukej. Që, i thosha për që përbon, që arsye, nuk do dhe me ditë farë. Që kërkon të aji? Që kërkon të aji? O, do më pysë një po ambasadorin, jo, u vëtëm. Falenderoj ambasadorin në rratë parë jërë, falenderoj dhe juve me që jeni morë me këtë punë. Ambasadorin se im për mësë ishte për të nuk ushtisë për qapë burgu me qaj gjënë është dhe isha ne, se im ka njetë mrapa për shumë gjëna, edhe gjithë stafin e tjene të kujtimin edhe gjithë të dojanën, edhe kaqë policë. Pysim të fjartë të shkurta për mitin. Urdo. Si është puna me mitin? Si është puna me mitin? Kur u zgjove ti, ku e pe? E pe, se pe? Se pash mo, nuk ishte në një mo. Sa ditë kishin kaluar? Ja, 2-3 ditë se kam qenë gjumë. Kam qenë një dilë në gjumë. Ke kabina poshtë. Si shpëtove nga zingjirët? Nga zingjirë më liroj vetë mu pasaj ku arriti një gjumë, se u pësh anija. U pësh anija. U pësh një gjumë. Por rrugës nuk, a kishe nevojnë ty e për me majtë motorin punën? Nuk ka nevojë se motorin nga anija ka me ato pilot, nuk ka nevojë fare. Nuk ka nevojë ato i majtë shtypet me gishta, nuk ka nevojë me majtë timonin. A esën vetë anija, vetë të ty e ikën vetë. Ka të turuar? Ja, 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 s'u ka prekë shumë ndarë. Nuk ka prekë. Ju falenderoj shumë. Ne kemi dëgjuar zërin të në telefon kur kërkosh e ndim. Po, po. Qëfar të tosht e ty e? Ma tha që doshën të njëshin të qunat të e që si janë. Që isha me një fjellë, i thash në një moni, i thash se normal, se isha me zdetit, isha prish makinë, motorë, isha prish dhe gjo, nuk disha ku isha. Kaqë, ju falenderoj shumë. Si të priti nëna, baba i sot? Djemë që të më priti mu, i boj qefi normal, të si të i bërë shumë.